sikkert noen engasjer ikke til å løpe med disse hødje, for det går, og da har vi fjellet for en distek, letra Romakre kapitel 1. Fra Romakre kapitel 1. Përmendoni ju për të qenërit, apo të qenit i dobet. A është diçka e mirë? Ka e mirë, a ndjeni i dobet ju sot edhe i pafuqishëm? Ose më saktë, si ndjeni sot? Kur është më mirë, kur jemi të fuqishëm, apo kur jemi të dobet? A mund të përdorë neve Perëndia kur ne jemi të pafuqishëm, të dobet? Nëse Perëndia na lënë në dobësi, a do thotë që Perëndia nuk është me neve? A jeni gjetur ju në situatat e tilla që dëshironi të luteni, por nuk gjeni dot fjalët për çfarë ju mund të luteni, apo doni të luteni? Ne mbase ndodhim tani në këtë moment një situatë kur kemi pësuar një humbje të madhe në jetën tonë. Mund kemi humbur një njëri të afër. Mbase po ndeshim me një situatë që duhet marrë një vendim të për të rëndësishëm në jetën tonë, që është jetë ndryshuesë. Mbase po përballemi me dështime apo edhe me tmeta që kemi në jetën tonë, mbase jemi përpjekur të shëndërohemi apo jemi rrëzuar disa herë në betejën tonë me mëkatin. Mbase ndodhemi në një situatë që ju nuk gjeni ato fjalët e duhura për ta shprehur, për t'ju drejtuar madje Zotit në lutje. Pra çfarë mund të bëjmë? Pastaj çfarë e mundson një krishter të vërtetë përballet me vështirësit dhe me vuajtjet? A mund ta dëmtoj një krishter vuajtjet dhe vështirësit në një mënyrë të tillë që, si themin, e pa rikuperueshme? Pra mund ta dëmtojnë vuajtjet dhe vështirësit? Pastaj pyetja tjetër është, a do t'ja di Perëndia për vuajtjet e bijve të tij? Si ndjehet Perëndia kur vuajnë në fakt bijtë e tij? Dhe shpresoj që këto pyetje do të adresohen ndërkohë që ne vazhdojmë këtu, por me lejon ju kujtoj këtë çfarë kemi qenë duke parë deri tani te Romakët, është që shpresa krishtere nuk është vetëm që Perëndia na ka shfaqsuar neve në Krishtin Jezus, pra që na e ka falur neve të gjitha mëkatet tona, që na ka bërë neve të drejtë në Jezu Krishtin, në atë besimin e Tij, jo vetëm që ne kemi hyrë në këtë hir të Perëndisë, të cilën ne qëndrojmë të papundur, pra që Perëndia na trajton neve çdo ditë me mirësinë e tij, por ne kemi një shpresë, në fakt që quhet shpresa e lavdis Perëndis, shpresa që ne një ditë do të transformohemi plotësisht në bijtë e Perëndis, duke mbretëruar bashkë me Krishtin këtu në tokë, në një botë të re dhe një qiell të ri. Romakëve 5:1-2. Pra kjo është e ardhmja e lavdishme e çdo të krishterit të vërtetë. Dhe kjo në mundëson në fejkikisht në eve çdo ditë të përballemi me jetën, sepse kemi një shpresë që është një shpresë e vërtet, edhe presim me paturim pikërisht për mbushjen e kësaj shpresët madhe dhe gradishme, shpresën e lavdisë së bijve të Perëndis. Por, jo vetëm kaq, shikoni se çfarë thot Apostulli Paul të Romakve kapitulli 5, që tashme kemi parë, lidhje me vuajtjet edhe vështërsin. Romakve 5:35, mund të ndiqni nga ekrani ose mund të lexoni librin tuaj, por thot jo dhe jo vetëm kaq. Edhe në fakt vargu 2 ka folur për që ne mburremi në shpresën e lavdisë Perëndis, por jo vetëm kaq. Por mburremi, shikoni çfarë thot. Një krishter mburret thot edhe në shtrëngimet. Pse? Duke ditur që shtrëngimi prodhon këmbulljen, këmbullja përvojën dhe përvoja shpresën. Pra, shikoni më mendje, shtrëngimet sjellin më shumë shpresë tek ne. Pastaj shikoni Jakobin kapitulli 1, vargje 3-4, shikoni se si Jakobi na thot neve që duhet i presim në fakt, duhet i presim vështërsit. Pra Jakobi kapitulli 1, vargje 3-4 thot kështu: ta konsideroni një gëzim të madhe, vëllezër mi, kur ndodheni përballë sprovash dhe nga më të ndryshme, duke ditur se sprova besimit tuaj sjell qëndrueshmëri, dhe që ndërshmëria të kryerë ju një vepër të përsosur, që ju të jeni të përsosur dhe të plot pas një të metë. Pra qëllimi i vuajtjes dhe vështërsive është që ne të Perëndia të na bëjë të përsosur të plot pas një të metë. Pastaj shikoni se çfarë thot Zoti i Jezu Krisht te
Mateu kapitulli 5, vargjet 10 dhe 11. Lum, ata që janë për ndjeku për hirë drejtësis, sepse atyre është për të rje qende. Lum ata që, lum ju fali, kur do t'ju shajnë dhe do t'ju përndjekin, dhe duke gënyur do të thonë të gjithë zezat kundër jush, për shka kundim. Gëzoni, thotë dhe ngazëlloni, se shpërblimi juaj është një mathë në qiej, sepse kështu i kanë përndjekur profetet që qenë para jush. Dhe e themelore është të sa më shumë ne vuajmë për Krishtin me anë të fuqisë së hirit të ti, më shumë edhe më i madhë është shpërblimi i yunin në qiell. Edhe pikërisht në ardhjën e dytë të Krishtit dhe sfalosët të cishë. Tani, ju e dini që kam përmendur tashmë që ne jemi duke parë te letra e Romakëve te kapitulli 8, jemi te vargjet 17 deri në 30 dhe kemi parë një sëri predikimesh nga ato vargje dhe pikërisht ne më turhesh vëmendje për sëritë e vargu 17, ne kemi parë që jo vetëm jemi bijë Perëndis, por thot ne jemi bijë dhe jemi trashëgimtar Perëndis dhe bashkë trashëgimtar të Krishtit, thot nëse huajmë atë dhe lëvdohemi me të. Pra jo vetëm jemi bashkë trashëgimtar të Krishtit, por thot nëse huajmë, do të huajmë me të dhe do të lëvdohemi bashkë me të. Pra vini re, huajtët për lavdinë e Krishtit dhe Ungjillit janë pjesë e jetës së Krishterë. Dhe Perëndia i përdora ata për të na shenjtëruar dhe për lavdinë e tij që do të ndryshojë në ne si bijë të Perëndis. Pra çfarë jemi duke parë? Deri tani, ne kemi parë që shpresa jonë e lavdishme që ne kemi në Jezu Krishtin është e sigurt, absolutisht e sigurt. Dhe kjo na mundson neve, në fakt mundson çdo të krishterë të vërtet të përballet me jetën e përditshme, me vështirësitë, me gjërat, jo si gjëra pa kuptim. Vështirësitë, vëllezër dhe motra, edhe një herë, vështirësitë, shtrëngimet, vuajtjet, apo çfarëdo që ne heqim si besimtarë të Krishtit, nuk janë kot, nuk janë pa qëllim. Perëndia i përdor ata për të na shenjtëruar dhe ka një qëllim përmes tyre që ne do të shikojmë, vazhdojmë ta shikojmë. Dhe pikërisht tek kemi qenë duke parë pikërisht në vargjet 17 deri në 30 dhe fruma e shenjtë që banon brenda nesh, banon të gjithë ata që kanë besuar në Krishtin, fruma e shenjtë na mundson edhe ta mposhtim mëkatin që është brenda nesh, por fruma e shenjtë gjithashtu na mundson neve përballemi në jetën tonë të përditshme me sprova, me vështirësi, me çfarëdo gjëja që ne kemi si besimtarë, si bijë të Perëndisë. Dhe çfarë kemi parë në fakt, më saktë, më lejon të kujtoj edhe njëherë 5 pikat kryesore, pra që ne kemi qenë duke parë në këto vargje, unë shpresoj që tashmë i keni fiksuar, sepse për secilin prej tyre kemi marrë nga një predikim. Por çfarë gjejmë në vargjet 17 dhe 30? Gjejmë premtimin e madh, atë shpresën e madhe që ne kemi në Perëndin. Pastaj gjejmë tre rëndime si një simfoni dhe shikojmë përfundimin që do ta shikojmë duke filluar nga jalla tjetër, por kemi parë premtimin e madh të Perëndisë. Kemi parë rëndimin e krijimit, kemi parë edhe rëndimin tonë dhe sot do të shikojmë në fakt rëndimin e Perëndisë. Edhe me lejon të kujtoj shumë shkurt vargjet 17 deri 18. Në vargjet 17 deri 18, pari kemi parë premtimin e madh të Perëndisë, që vuajtjet nuk janë kot për bijtë e Perëndisë, por ato madje nuk mund të krahasohen me lavdinë që do të shfaqet në ta, në ne si bijtë e Perëndisë. Pastaj së dyti në vargjet 19 dhe 22 pam që i gjithë krijimi, në fakt i gjithë krijimi pret në majtë të gishtave për shfaqjen e bijve të Perëndisë, në lavdinë e tyre si bijtë e Perëndisë. Pra që bota të çlirohet nga kotësia, nga prishja dhe nga dhimbja dhe të mbretërojnë siç duhet bijtë e Perëndisë. Pra i gjithë krijimi, gjithë krijesa rënkon në dhimbjet e lindjes pamherë në kaluar, në dhimbjet e lindjes së një bote të re ku do të mbretërojë në fakt bijtë e Perëndisë. Së treti, pastaj kemi parë në vargjet 23 dhe 25 javë në kaluar, që të krishterët, të gjithë të krishterët e vërtet, po presin në majtë të gishtërinve, edhe ne po presim gjithashtu në majtë të gishtërinve, me rënkime, brënda nesh, me malë të madhë, për qlirimin tonë. Pra ne rënkojmë brënda vetës tonë duke pritur për shpengimin e trupave tanë, si që quen apostulli Paul, birësimin tonë të plot, pra marrin e trupit tonë të pavdekshëm dhe të paprishëm, duke mbretëruar bashkë me Krishtin në lavdinë të përjetshme. Pra ne presim me një dëshirë të zjaftë, me pa durim, por me durim, si që mësuar me herën kaluar,
për atë momentin ton përfundimtar, që do të shfaqet tamam se kush jemi ne si bijtë e Perëndisë. Isë tani nuk shihet. Kur ne do të shfaqemi, do të shpalosemi si bijtë e Perëndisë në një botë të re dhe në një qiell të ri. Pra, edhe një herë, vëllezër moda, duhet të rrezojmë mendjen këtu. Apostoli Paul çfarë ka thënë deri tani? Na ka thënë që i gjithë krijimi, gjithë krijesa e Perëndisë është në vuajtje, në rënkim, në pritje, në pritjen tonë. Dhe gjithë krijimi do të duartë rrokas. Me gëzim të madh kur të shfaqen bijtë e Perëndisë dhe ne jemi shpëtuar, vëllezër motra, me një shpresë që është një shpresë që është e sigurt, një shpresë që nuk shifet tani, që nuk sepse nëse nuk shifet, thotë apostulli Paul, nuk do të ishte shpresë. Por shpresa jonë, pra dhe shpresa jonë e madhe është për të ardhmen, për botën dhe për ne vetë, dhe që na mundson neve që çdo ditë të përballemi, duke ditur që çdo gjë që ne kalojmë në këtë jetë nuk është kot. Ka një qëllim Perëndia në gjithçka, Perëndia sovran në gjithçka që lejon në bitën e tij. Dhe ne do të shikojmë, dhe se mora të shikojmë sot që Perëndia vetë rënkon bashkë me ne, bashkë me bitën e tij, për shpalosjen dhe shfaqjen e bijve të tij që të mbretërojnë në këtë botë, në një qiell të ri, në një botë të re. Dhe shpresoj që ju i keni të fiksuar tash në këto vargje, vargjet 17 deri në 30, por përpara se të vazhdojmë me tutje, unë doja që secili prej nesh të ul kokat. Dhe lutemi Zotin që të na flasë përmes fjalës së tij. Padre dashur, ne të gjithë që kemi besuar në birin tënd të dashur për shpëtim, ne vim si bijtë tu, ne vim tek ti o Atë, dhe kërkojmë që ti na flasësh sot përmes fjalës tënde. Lutemi që fryma jote e shenjtë të veprojë fuqishëm në ne, për të na shndruar, transformuar, të mund të jetojmë si bijtë tu në këtë botë, me shpresë të plotë, të sigurt, edhe duke pritur me padurim, me durim, pra të ditë të lavdishme. Por na mëso, Zot, që të jetojmë si bijtë tu. Na mëso përmes fjalës tënde edhe tani. Lutemi në emrin e Krishtit. Pra sot do të shikojmë shpresa jonë është sigurt për shkak të kujt? Për shkak të vetë rënkimeve të Perëndisë. Perëndia vetë me zi pret për të krishterët të qeverisin botën si të. Le të lexojmë edhe një herë vargu 26-27 që keni edhe në ekran. Kështu pra, edhe fryma na ndihmon në vendosjet tona, sepse nuk dimë çfarë të kërkojmë në lutjet tona, sikur se duhet, por vetë fryma ndërhyn në ne me rënkime të patrëgueshme, dhe ai që heton zemrat, e di cila është mendja e frymës, sepse ai ndërhyn për shenjtorët sipas Perëndisë. Tani, ndërkohë që ne dimë të këto vargje, çfarë shikojmë? Shikojmë që jo vetëm krijimi thash, jo vetëm ne si bijtë e Perëndisë, por edhe vetë Perëndia rënkon për shpalosjen e asaj dite të mrekullueshme të ardhjes së birit Perëndisë në botë. Fryma e shenjtë na ndihmon, thotë, në vargun 26, në dobësinë tonë. Pra kemi parë gjatë gjithë këtij kapitulli, çfarë kemi parë? Kemi parë shërbesën e frymës së shenjtë. Çfarë bën fryma e shenjtë në jetën e besimtarit? Kemi parë pra aspekte të ndryshme të punës së frymës së shenjtë në jetën tonë. Edhe unë nuk po i përmend sepse i kam përmendur shpesh herë mbas herë ndjeve i përmend, por në vargje 1 deri 25 kemi parë pikërisht aspekte të ndryshme të punës së frymës së shenjtë në jetën tonë të krishterë. Tani vim pikërisht tek këto vargje dhe shikojmë se si fryma e shenjtë vazhdon të operoj dhe veproj në jetët tona, rëmkon bandi bashkë me ne, dhe pikërisht si na ndihmon neve në dobësinë tona, ose më saktë në dobësinë tonë, sepse nuk është tamam përkthimi i saktë. Por çfarë do të shikojmë? Shpresoj që ju shikoni edhe nga fundi. Mesazhi është ky. Pra s'kemi arritur koma të mesazhit. Mesazhi që do të shikojmë së bashku është sot pikërisht vargu 26-27 është ky. Ashtu si gjejmë ndihmë në vuajtjet tona nga shpresa e lavdisë, pa shpresa e lavdisë Perëndisë, po ashtu fryma e shenjtë na ndihmon neve në dobësitë tona, sridhim le të mbështetemi te fryma e shenjtë të ndihmojë neve në lutje, që të jetojmë në çdo situatë sipas vullnetit të Zotit për lavdinë e Tij. Pra, ashtu siç edhe një herë, shpraf, argumenti është shumë i thjeshtë. Apostulli Paul po thotë kështu. Ashtu si shpresa na ndihmon neve në mes të vuajtjes, po ashtu fryma na ndihmon neve në dobësinë tonë, në mënyrë të veçantë
në lidhje me lutjen, pra për çfarë të lutemi edhe sjelljen, duke ditur që fryma vepron, ne le të mbështetemi tek fryma e shenjtë, që të mësojmë mendjen e Perëndisë në çdo situatë, të jetojmë si thas vullnetit të Perëndisë. Dhe për këtë, do të shikojmë tre aspekte të ndihmës së frymës së shenjtë në dobësitë tona. Pra tre aspekte kryesore. Së pari do të shikojmë që fryma e shenjtë na ndihmon sepse nuk dimë për çfarë të lutemi sikurse duhet. Pastaj do të shikojmë që vetë fryma ndër hyn për ne në rënkime të patrëgueshme. Pastaj do të shikojmë vargu 27, fryma e shenjtë shpreh dëshirat tona aty në mënyrë të përsosur dhe kuptohet në mënyrë të përkryer. Do të shpjegojmë se çfarë do të them me këtë. Por le të marrim me radhë të gjitha aspektet që ne kemi për të parë sot, pra aspektet e ndihmës, tre aspektet pra kryesore të ndihmës së frymës së shenjtë në dobësi. Pra le të shikojmë së pari, fryma e shenjtë na ndihmon edhe sepse ne nuk e dimë për çfarë të lutemi sikurse duhet. Por përpara se të shikojmë pikërisht këto pikë do të sqarojmë disa terma kryesore që kanë të bëjnë në lidhje me fjalët që përdor Paul Strauss, sepse edhe njëherë gjithmonë është e rëndësishme që mund të flasim për gjitha fjalët dhe ju keni një kuptim tjetër, Bibla ka një kuptim tjetër dhe kështu që dalim prej këtu me kuptime të ndryshme. Le të fillojmë pikërisht me kuptimin e shprehjes ose të fillojmë në fillim fare me fjalën po ashtu. Do të ishte përkthyer më mirë në shqip në të njëjtën mënyrë. Dhe cili është kuptimi kësaj shprehje? Kuptimi i shprehjes është në të njëjtën mënyrë, pra në të njëjtën mënyrë si rinkon krimi, pra gjithë krimi, dhe në njëjtën mënyrë se si rinkon besimtarët për shkrim, po ashtu edhe fryma e shenjtë, Perëndia vetë, rinkon prit me dëshirë të madhe këtë shpengim. Pra shikoni me vëmendje, pra në të njëjtën mënyrë. Tani, unë e përmenda pak më herë që ne kemi parë gjatë vargjeve 1-25 aspekte të ndryshme të punës së frymës së shenjtë në jetën e besimtarit. Por tani, po shikojmë në mënyrë të veçantë se si na ndihmon fryma e shenjtë në dobësinë tonë. Si na ndihmon pikërisht në mënyrë të veçantë në lutje. Dhe do të shikojmë më nga afër çdo më thonë me këtë. Tani, vim tek fjala ky që tjetër ndihmon. Çfarë do thotë na ndihmon fryma e shenjtë? Do thotë na jep dorën, na vjen për krah, na merr për dorë. Dhe kështu së bashku e zgjidhin problemin. Jezusi tha shumë qartë dishepujve të mbani mend, si u tha? Nuk do t'ju lë, tha, jetim, por do të dërgoj, tha, një tjetër, si vetja ime, ngushëllusin, që do t'jetë gjithmonë me ju. Dhe fryma e shenjtë është me ne, në Perëndia vetë, në të gjitha dobësitë tona. Tani vim pikërisht tek fjala tjetër, pra që thamë në dobësitë tona dhe përshfiguar më tutje që do të ishte më drejtisht të përkthyer në fakt në dobësinë tonë. Po vetëm se në herë përkthyesit zgjedhin atë mënyrën e tyre, por edhe anglisht kishte këtë, por pak anë si tani, por përkthimi i saktë do të ishte në dobësinë tonë. Kush është dobësia jonë që ra fjala? Pra cila është ajo dobësi që ne me të vërtetë kemi nevojë për ndihmën e frymës së shenjtë. Në fakt kemi nevojë për frymën e shenjtë në çdo aspekt, në çdo gjë në jetën tonë. Por të shikojmë konkretisht për çfarë ka fjalën apostulli Paul këtu kur thotë për dobësinë. Dhe është një lloj dobësie në fakt që e ka fjalën që na çon në të gjithë dobësitë e tjera. Ai po flet në fakt për gjendjen tonë të përgjithshme, për dobësinë tonë kryesore si njerëz, pra edhe si besimtar. Në fakt te Hebrejve 5:2 kur flet për cilësitë e kryeprishtit përdor të njëjtën fjalë. Kështu që ai mund të ketë dëmshuri për ata që janë të paditur dhe të gënjur, sepse edhe ai është veshur thotë me dobësi. Pra vërtet për kryeprifti, thotë që veshur me dobësi, pra me të njëjtën natyrë njerëzore e ka fjalën. Tani çfarë është dobësia edhe një herë? Për çfarë referohet kryesisht? Dobësi kryesisht do të thotë mungesë force, mungesë fuqie. Dobësitë tona në vetvete ose dobësia jonë nuk është në mëkat në vetvete. Ka një ndryshim midis dobësive dhe mëkateve. Dobësitë tona mund të na çojnë mëkat, por dobësitë në vetvete nuk janë mëkat ose nga vetvetja nuk janë mëkat. Dobësitë në fakt janë ose dobësia jonë vjen pikërisht nga rezultati i rënjes së gjithë njerëzimit në mëkat, kur Adami dhe Eva, megjithëse Perëndia krijoi njeriu të përsosur, por rënja e njeriu në mëkat e solli në fakt njerëzimin, e ka sjellë neve në dobësinë tonë. Rezultati i kësaj rënje, pra njeriu ka dobësi të caktuara, ka mungesë fuqisë të caktuara, pasi të caktuara, pa mundësi të caktuara, pra në gjendje të rënë. Këto pa mundësi, këto dobësi, mund të jenë dobësi fizike thash,
por në mënyrë primare nuk janë fizike, por janë frymërore ose shpirtërore, si doni të thoni. Pra mund të themi që janë kufizimet që ne kemi, që ne janë vënë mbi ne, si rezultat i rënjes tonë në mëkat. Pra ideja është që, nëse kam një shishe prej qelçi, edhe me bjen tokë, edhe pjesa sipër, supozojmë, është thyrë, po ka ngelur vetëm kjo pjesa. Dhe ajo enë mban vetëm si thua, i pjesa asaj çfarë mund bën, ose bën atë çfarë pjesërisht mund bëj. Pra në gjendjen tonë të rëndë nuk jemi çfarë Perëndia na ka krijuar, kështu që jemi në kufizime. Pra ideja që dobësitë tona janë pikërisht rezultat i rënjes tonë në mëkat. Dhe thash, përfshin më rëndësishmi atë çfarë përfshin pra dobësia jonë. Përfshin kryesisht që ne nuk kemi njohurinë e dur, pra paditurinë tonë, përfshin në fakt madje edhe pafsinë tonë për të kuptuar realitetin, për të kuptuar gjërat, për të interpretuar gjërat. Në fakt gjithë puna jonë si krishterë cila është? Në fakt gjithë puna jonë si krishterë, mendimin e frymës së shenjtë është që ne shikojmë në fakt realitetin tonë ku ne jetojmë, shikojmë dhe fjalën e Perëndisë dhe mundojmë të interpretojmë rrethanat përmes fjalës së Perëndisë dhe ne i bindemi Perëndisë sipas fjalës së Tij. Pra gjithë puna e krishterë, jetës krishterë kjo është. Të kuptojmë vullnetin e Perëndisë në fjalën e Tij dhe zbatojmë ato në rrethanat në cilën ne ndodhemi. Por e vërteta është kjo, edhe ne që jemi të shpëtuar dhe megjithëse shpëtimi ynë është absolut i sigurt, e vërteta është që edhe ne ndodhemi në dobësi, si të krishterë, pra përballemi me dobësinë, pra rrethohemi nga dobësia. Dhe vini re edhe një herë çfarë thot apostulli Paul te Romakëve 8:23, nëse e keni përpara. Dhe ai thotë jo vetëm kaq, por edhe ne vetë që kemi frutet e para të frymës, vajtojmë sot në veten tonë duke pritur flakët, birimin, shpengimin e trupit tonë. Pra vini re çfarë thot. Ne presim thot me padurim shpengimin e trupit tonë. Pra dobësi tona nga mund të vinë? Mund të vinë nga trupi, mund të vinë dobësi, lodhje, sëmundje, nga më të ndryshmet. Dhe për shkak të faktikisht të marrëdhënies së ngushtë të çdo fakt, çdo pjesë të jetës tonë, pra marrëdhënia e ngushtë midis mendjes, midis shpirtit dhe midis frymës së njeriu, çfarë ndodh me mendjen ndikon tek shpirti, ndikon tek trupi, ndikon në gjitha aspektet e njeriu. Pra çfarë fusim ne në mendje, ne nuk mund të themi që çfarë fusim në mendje vazhdimisht nuk ndikon tek shpirti im, nuk ndikon tek zemra ime. Çfarë unë shikoj çdo ditë nuk mund të them që s'ndikon. Pra janë lidhje të pazgjithshme me njëra tjetrën. Tani thash te vargu 25 që ne kemi parë herën e kaluar, çfarë kemi mësuar? Ne kemi mësuar që ne jemi shpëtuar me një shpresë të madhe dhe lavdishme, dhe kjo shpresë është e sigurt apo jo? Që ne një ditë do të shfaqemi në lavdin ton si bijtë e Perëndis, me trupa të ringjallur, të pavdekshëm, të paprishëm, në një tokë të re dhe në një qiell të ri, por apostulli Paul thotë kjo është shpresa që ne kemi, por këtë shpresë e kemi ne, dhe kjo është shpresa që ne shikojmë, por ndërkohë që ne jemi këtu në tokë, ne presim thotë me durim. Dhe ndërkohë që ne presim me pa durim në fakt atë ditë, ne presim pa durim, por me durim, ndërkohë që ne këtë jetojmë në botë, ne rënkojmë në dhimbjet tona të lindjes së një bote të re. Ne jetojmë në një botë që në fakt dergjet nga leksia. Në këtë botë mbretëron mëkati, mbretëron djalli, dhe ne vetë rënkojmë në trupat tanë dhe presim pikërisht këtë shpengim dhe këtë transformim të fundit që do të ndodhë me neve. Pra në dobësinë tonë, çfarë kemi parasysh? Në dobësinë tonë, çfarë kemi parasysh? Kemi parasysh pikërisht që ne kemi të vështirë të bindemi Perëndisë, e kemi vështirë të jemi të durushëm, pra ta presim me durim të shpresë, ne kemi vështirë të presim faktikisht jo vetëm me durim, por edhe ta besojmë atë, shpeshherë luftojmë, a është e vërtet apo jo. Dhe kështu që fruma e shenjtë, duke qenë se është fruti i parë i shpengimit ton, pra fruma na ndihmon edhe pikërisht në këtë dobësinë ton. Pra sesi ne vazhdojmë të besojmë, të shpresojmë, të qëndrojmë edhe në mes të vështirësive. Çështja edhe një herë është si të jetojmë në botë. Pra në çdo vend ku jemi, edhe në këtë vend që ne shpeshherë mase nuk e themi shpesh, por e mallkojmë, themi mallkuar që of ky vend. Edhe preferojmë mase diku tjetër, por edhe në këtë vend, fruma e shenjtë na jep në vetë durim, siguri, shpresë që ne të jetojmë tamam me gëzim si bijtë e Perëndisë. Dhe fruma asiston neve, jo vetëm në Shqipëri,
kudo. Ose fruma e shenjtë është dhe do t'jetë gjithmonë me në nëshdo dobësi. Por le të shikojmë pikërisht këtë gjë, pra, para se të kalojmë tek si na ndihmon fruma e shenjtë pikërisht në lutjet tona. Por mbani mend, çfarë duhet të bëjmë? Fruma e shenjtë është brenda nesh për të ndihmuar neve në çdo aspekt të jetës tonë si besimtar. Tani vim tek pika tjetër, që fruma e shenjtë na ndihmon sepse nuk e dimë çfarë lutemi sikur se duhet. Pra, kemi parë vetëm konkretisht kemi parë fjalët kyçe, shpresojmë të ecim më shpejt. Por vini re, sepse ne nuk e dimë sot çfarë të lutemi në lutjet tona sikur se duhet. Pra Perëndia vini re, Perëndia vet, fruma e shenjtë çfarë bën? Rënkon me ne dhe ndjen barrën dobësive dhe të huajtjeve tona. Fruma e shenjtë na ndihmon edhe në mënyrë të veçantë në aspektin e lutjes. Dhe ne kemi mësuar dhe e dim që ne mund të lutemi Perëndis vetëm me anë të birit të ti, por jo vetëm me anë të birit, por vetëm për mes frumës së shenjtë. Kemi hyrje tek ati, si që shikojmë tek Efesianë 2.19, sepse për mes ti, pra Krishtit, që të dy, kërë janë dy popit që referot Efesianëve 2, kemi hyrje tek ati në përmjet një frume të vetme. Pra, ne mund të lutemi Perëndis vetëm për mes birit dhe vetëm për mes asistencës dhe ndimës së frumës së shenjtë. Duke na mbushur neve dhe duke ecur me frymën e shenjtë. Pra, lëse më të çfarë do thotë kjo? Nëse ju nuk keni fuqi të luteni, çfarë duhet bëj? Do të kërkojmë ndihmë frymës së shenjtë, të ndihmojnë në dobësinë tuaj. Nëse nuk e dini se për çfarë të luteni, mund të kërkoni frymën së shenjtë, ai do t'i jap fjalët e duhura. Ne thjesht do të drejtohemi atij me besim te Perëndia që fryma e shenjtë do t'na japë neve fuqi të lutemi dhe çfarë të lutemi. Dhe lutemi si duhet. Një predikues shkroi një aftë bukur kështu: fëmijët e Perëndis kanë dy ndërmjetësues hyjnor. A ne vëllezër mota kemi dy ndërmjetësues hyjnor. Krishti që është ndërmjetësuesi në qiell, në oborrin e qiellit, ndërsa fryma e shenjtë është ndërmjetësuesi i tyre në teatrin e vetë zemrave të tyre. Pra nuk mund t'i lutemi Perëndis pa Krishtin dhe pa frymën e shenjtë. Megjithatë, çështja kryesore që po shtron apostulli Paul në këtë varje nuk është ndihma në përgjithësi, po referohet pikërisht ndihmës së frymës së shenjtë, kur ne nuk dimë të lutemi në një moment të caktuar. Pra çfarë do thotë? Do thotë që ne ndodhemi në rrethana apo situata të caktuara që ne nuk dimë madje çfarë të lutemi. Situata rrethana të tilla që janë aq të vështira sa nuk gjejmë dot fjalë çfarë të lutemi. Kur ne ndodhemi në mes të sprovave, shtrëngimeve, pikëllimeve, dhe çdo gjë duket sikur është kundra nesh, fryma e shenjtë vjen dhe asiston neve duke lutur dhe ndërmjetësuar për neve. Ne dim t'i afrohemi Perëndis apo jo, që ne mund të shkojmë përmes birit, por nuk e dim tamam çfarë të themi dhe çfarë të kërkojmë siç duhet, siç është e përshtatshme në atë rrethana në cilën ne ndodhemi. Dobësia jonë në këtë rast është problemi ynë kryesor dhe për këtë gjë na ndihmon neve fryma e shenjtë. Çështja pra është këtu që ne nuk dim tamam për çfarë të lutemi. Pse? Sepse në thelb lutja çfarë është? Çfarë është lutja në fakt në thelb? Nuk është të plotësohen dëshirat tona, por të bëjmë vullnetin e Perëndis. Është vështirë, pra kur ne kemi vështirë të kuptojmë se çfarë duhet lutemi, si duhet lutemi, në atë moment ne duhet të varemi të frymën e shenjtë. Pra situata është kritike. Apostulli Paul fakt e ka gjetur vetën në një situatë të tillë, nëse ju kujtohet, te 2 Korintasë kapitulli 12, 1 deri në 10, edhe mbani mend që apostulli Paul kishte marrë zbulesa shumë të mëdha që janë në qiellin e tretë, dhe ai kishte parë gjërat krejtësisht të manitshme. Dhe për shkak të këtyre, Perëndia i dha vështirësinë në jetën e tij në mënyrë që të mos mbure, ose të mos binde në mendim asi. Dhe shikoni në fakt, dhe sëse kam në ekran, shikoni se si apostulli Paul referohet të e dyta Korintës kapitullin 12, 7 dhe 10. Dhe e thot këshu, dhe që të mos më rritjet mëndja për shkak të jashtë dhe këshmërisë të zbulesave, mu dha një gjemë në mishë, një engjëll i satanit, për të më rënë me grushta, që të mos më bahe më të matë. Dhe lidhru me këtë, ju luta 3 herë Zotit që të rergon nga unë, por a i më tha, hiri im të mjafton, sepse fuqia ime përsose në dobësi. Prandaj me kënaqësi të madhe do të krenohem më tepër për dobësitë mia, që fuqia e Krishtit të rritë tek unë.
Prandaj unë kënaqem në dobësi, në fyerje, në nevojë, në përndjekje, në ngushtica për shkak të Krishtit, sepse kur unë jam i dobët, atëherë jam i fortë. Pra vëllezër e motra, shikoni edhe një herë fjalët e apostullit Paul në vargun 10. Unë kënaqem thotë në dobësi, në fyerje, në nevojë, në përndjekje, në ngushtica për shkak të Krishtit, sepse kur jam i dobët, atëherë jam i fortë. Atëherë shpaloset fuqia e Perëndisë në ne, kur ne jemi të dobët. Apostoli Paul kokëllon të një vështirësi në fakt për shkak të një gjendje në mish, thotë, dhe ai vepron në një mënyrë të natyrshme siç vepron çdo njeri në arsyen e tij njerëzore, apo jo. Nëse na ka hyrë në një gjendje në mish, çfarë gjëja më natyrshme që do bëjmë? Do marrim një zgjidhje për dhe do ta heqim nëse ka nevojë për zgjidhje për, apo jo. Kjo është gjëja më natyrshme, por nëse jo nëse, por në fakt shikojmë se çfarë ndodh në këtë situatë. Apostoli Paul çfarë po mendonte? Po mendonte që ky gjëm në mish do ta pengonte në shërbesën e tij, ai nuk do të ishte i suksesshëm. Kështu që çfarë bëri apostoli Paul? Apo si shikojmë nga vargu që lexuam, ai u lut Zotit, u lut madje thot 3 herë dhe përgjigjja e Zotit cila ishte? Nuk do ta heqë këtë gjëm. Imagjinoni dot të shkosh tek një dikush, i thoni ma hiq këtë gjëm, ja ku do të gjithë bëra, dhe madje dhe i lutesh dhe përqirohesh, dhe ai thot nuk do ta heqë këtë gjëm. Pse? Sepse është për të mirën tënde. Edhe madje Perëndia i tha që nuk mund lutesh më, mos ma kërko më sepse nuk do të përgjigjem. Paul i filloi ta shikoi këtë situatë, këtë vështirësi me syrin e Zotit, sepse si ai tha, çfarë tha? Në kohën sa kum çfarë i tha Zoti atij? Hirë im të mjafton sepse fuqia ime përsoset në dobësi. Zoti pra do të shpaloste më shumë fuqinë, do të bënte më shumë përmes Paulit, ndërkohë që Paul ishte në atë gjendje. Paul e kupton situatën dhe fillon të mburret madje që dobësia ime përsoset në fuqinë e tij. Kështu qëndron edhe një herë vështirësia jonë. Kur ne lutemi, sepse nuk e dim çfarë është lutja më e mirë, çfarë është më e drejta, sepse nuk e dim fakt çfarë është vullneti i Perëndisë në atë situatë që ne po kalojmë. Pra nuk e dim sepse ne mund të varem dhe duhet të varem vetëm nga Zoti, që ai të na bëjë edhe më të ditur, më të mëshëm, më të qëndrueshëm në besim dhe kjo gjë të dalë për lavdinë e tij. Pra situata Zoti përdor për të mbështetur më fort tek ai, për të mbështetur më shumë te fuqia e tij. E gjithë çështja nuk është thjesht çfarë do të themi në lutje, por lutja na thel edhe një vëllezër motor për mënda pak më si për çfarë është? Është të zbulojmë vullnetin e Zotit. Fryma e Shenjtë na ndihmon edhe çfarë është vullneti i Perëndisë. Lutet madje për ne. Një shembull i mirë është Psalmi 77. Pra apostulli Paul çfarë po na thot? Na thot që të mos nxitohemi në dobësinë tonë. Pra duke kërkuar gjëna ka por le të kërkojmë thot gjëna dur, sepse në momentet kur ne jemi më në vështirësi, gjëja më e kollajshme që të ndodh kur ne jemi në vështirësi është të bëjmë gjëna gabur apo jo. Kur gjërat shkojnë mirë, kur gjërat janë në rregull, sigurisht që mendja jonë është më e kthjellët, më është më e qartë, apo jo. Por në mënyrë të veçantë kur ne ndodhemi në situatë të vështirë, ne kemi nevojë në mënyrë të veçantë ndihmën dhe asistencën e Frymës së Shenjtë, na zbulojnë edhe cili është vullneti i Perëndisë, na ndihmon edhe pikërisht në dobësinë tonë. Një shembull i tillë i mirë është Filipianëve 1:23, apostulli Paul thotë, nuk e di çfarë, të qëndroj me ju apo shkoj me Krishtin. Apo Zoti Jezu Krisht kur ndodh përballë vështirësive, përballë në fakt kryqit, çfarë tha? O Zot, kjo është ora, ose kjo është ora, por në qëllëse është mundur, largohet këto orë, ose kur ndodhë në kopësht, përsëri thë atë një të një gjë. Në qëllëse është mundur, hishe këtë kup nga unë, por një dhe të bëhë vëllë me dhytë. Pra, Jezus e në momentin më të fështirë kritikë të ti, edhe aju lutë, që a i bëndë të pikërisht momentin e Perëndisë. Në momentin atëherë, kur ne kemi nevojë më shumë, se kur për Perëndin dhe hirin e ti. Edhe madhit e Hebrejve 5:58 mësohet një pasazh tjetër i rëndësishëm që Jezusi vetë e mësoi vuajtjen si biri i Perëndisë përmes vuajtjeve dhe përmes vështirësive që ai hoqi dhe e kualifikoi atë si ndërmjetësuesi ynë, si shpëtimtari ynë. Sepse asnjëri nga ne nuk mundi thotë Jezusit, Jezus ti nuk e di se çfarë do thotë jetosh në Shqipëri. Ti nuk e kupton shqiptarët. Ata merren me thashë teme, klasin lartë dhe poshtë, kanë një kryeministë që zinë së bënë, kanë një president që ja futë kotë, ti nuk i mërë vesh të gjëra.
Sigurisht që e merr vesh, ai u përball me Herodin, u përball me Pilatin, u përball me kryepërfitërin, u përball me një me padrejtësinë më të madhe të mundshme. Sigurisht që ai e kupton. Ai është plotësisht i kualifikuar për të qenë kryepërfitim ndërmjetësin. Pra ideja është këtu që dera është e hapur gjithmonë që ne të shkojmë tek Perëndia, te aty në përmes, jo vetëm Krishtit, por mes frymës së shenjtë. Jezusi në ndimon eve në anë të frumës, në orën më të vështirë. Dhe Luka 12:12, Jezusi u thotë të shepëve që kur të ndodhen përpara sinagogave, gjykatësve dhe autoriteteve të mos shqetësohen çfarë do të thonë, pse? Jezusi thotë në orën më të zezë, kur ju nuk dini çfarë të thoni, bani mend sepse fryma e shenjtë në atë moment do t'ju mësojë se ç'ju duhet të thoni. Pra fryma e shenjtë do të na japë neve fjalë të duhura. Fryma e shenjtë na ndihmon neve, lutemi. Nëse nuk e dim çfarë të lutemi, çfarë të kërkojmë, ne të kërkojmë frymën e shenjtë na ndihmojë të kuptojmë situatën, kuptojmë fjalën e Perëndisë, kuptojmë vullnetin e Perëndisë. Pra nuk kemi instinktim themi që është kohë se nuk di të lutem. Kemi plotësisht ndihmën e gjithë Perëndisë në anën tonë. Para se të kalojmë tek fundit, lutja që shtrohet për ne është si ta zbatojmë këtë. Ne mendojmë shpesh herë që jemi më të fortë se ç'duhet, më të mençur, më të ditur. Nga çfarë në fakt jemi në të vërtetë? Ky është problemi që ne kemi, që nuk mbështetemi te fryma e shenjtë, që nuk mbështetemi te fjala e Tij, që nuk mbështetemi te Krishti. Ne mendojmë që ne jemi më të mençur dhe më të ditur se në fakt realitet ne jemi. Prandaj unë ju ftoj në fakt ta shikoni vetë në kohën tuaj, por te fjalët e urta 3, 5 dhe 6 na thuhet qartë atje që mos u mbështet te gjykimi yt. Po mbështetet tek Perëndia. Pa frymën e shenjtë nuk mund të lutemi në drejtimin e dur, nuk mund të lutemi të vijë mbretëria e Tij, nuk mund të lutemi për vullnetin e për Perëndisë në jetën tonë. Fryma e shenjtë na vërteton që ne jemi mbi të Perëndisë dhe na ndihmon edhe të mësojmë si të lutemi si mbi të Perëndisë. Pra forca e lutjes nuk qëndron edhe njëherë vetëm motor të fjalët e shkëlqyra që ne mund të themi. Por Zoti dëgjon edhe lutjet tona më të brishta. Lutjet tona më të dobta, edhe gjërat që ne themi pa lidhje, ai na kupton neve më mirë se ç'ne kuptojmë vetë veten tonë. Kjo na çon te aspekti i dytë i ndihmës së frymës së shenjtë dhe opsit tona, dhe është pikërisht vetë fryma ndërhyn për ne me rënkime të patrregueshme. Pra, vini re, nën rënkimet tona, nën pshërëtimat tona, për çrrim, janë pikërisht rënkimet e vetë Perëndisë që lutet për neve. Fryma e shenjtë është plotësisht Perëndi dhe është fryma e shenjtë që banon brenda nesh. Dhe në thotë ndërhyn për ne me rëndime të patrregueshme. Tani, le të kuptojmë këtë fjalën të patrregueshme, mund të përkthehet edhe pshërëtima ose rëndimet tepër të thella për t'u treguar me fjalë, për t'u shprehur me fjalë. Pra ideja e fjalës së patrregueshme nuk është që nuk mund të thuhen me fjalë, por në fakt nuk ka fjalë, nuk janë, do të thonë, nuk janë dot fjalët. Ato janë aq të pashpreshme, do të thonë, pra nuk janë dot fjalë të shprehen, pra nuk është se janë të patrregueshme. Në këtë kontekst, mbani mend që ne po studiojmë që ne kemi parë që ne kemi rënkimet e krijesës Perëndisë në vargu 22, kemi rënkimet e fëmijëve të Perëndisë që jemi ne, dhe këto rënkime janë si thua një mall i madh me që ne kemi, një mall plot ankth për çlirimin tonë përfundimtar dhe për plotësimin e të gjitha gjërave. Por prapë ne nuk e dim se si të lutemi, apo jo? Sepse nuk e... Ne... Qëfar përbalemi? Ne... Mund t'jemi një situatë që... Mund mos kërkoj nevoj për qëshnirim. Por mund të kërkoj ndihmën e frymës së shenjtë që ne t'jemi durushëm. Pra, ideja këtu kryesore është që... Ne e vetëm që mund mos t'a dim, apo si, apo gjitha më radhë, por nuk e dim saksisht, tamam, qëfar kërkohet, kështu që fryma çfarë bën? Ndërhyn, ndërmjetëson për ne me rënkime thot pa fjalë, të patrregueshme, të pashpreshme. Pra, vëllezër e motra, dëgjoni pak më vonë, është aq mahnitse. Sepse pas rënkimit të krijesës, pra të gjithë krijimit Perëndis, pas rënkimit ton si fëmijë të Perëndis, ku qëndron? Qëndron vetëm edhe rënkimet e vetë Perëndis, ndaj vetë Perëndis. Pra, fryma e shenjtë ndërmjetëson për ne me rënkime thot të pashpreshme. Kjo do thotë që ndërmjetësimi i tij shoqërohet si thua me rënkime edhe shprehet në këto gjëra që ai bën në ne, brenda nesh. Tani, pra i gjithë krijimit,
Fëmijët e Perëndisë rëngojnë pak për shkak të dëshirës se ata të transformohen, të shndrohen dhe të jenë tamam siç ata janë të vërtetë, por fryma e shenjtë nuk përsëri rëngon fryma e shenjtë. Nuk është se fryma është e papërsosur, por fryma rëngon bashkë me neve. Identifikohet me rëngimet tona, me dhëmbjen e lindjeve të botës, me identifikohet me kishën, identifikohet me bijtë e Perëndisë. Pra, merr pjesë në mallin e madh të bijve të Perëndisë për të çliruar në lirinë e bijve të Perëndisë, edhe merr pjesë, si thua, në dëshirën e madhe të vetë Perëndisë, duke u lutur Perëndisë, pra fryma e shenjtë duke u lutur Atit për neve që të shfaqemi në lirinë e lavdisë të bijve të Perëndisë. Pra ne dhe ai rënkojmë së bashku. Kur ne ndjehemi të dobët vëllezër motra, dhe nuk dim se veprojmë si fëmijët e Perëndisë, kur ne nuk dim t'i afrohemi Atit ton qiellor, fryma na ndihmon. Fryma rënkon bashkë me ne, rënkon bashkë me ne në dobësinë tonë. Kur ne ndjehemi që nuk kemi fjalë që të shprehim, kur ne ndjehemi sikur nuk mund të lutemi, fryma e shenjtë brenda nesh rënkon bashkë me ne për ditën e madhe të çlirimit të bijve të Perëndisë. O, kur do vi ajo ditë e mrekullueshme, e lavdishme. Fryma rënkon bashkë me neve. Kjo është lutja e Perëndisë edhe një herë, frymës së shenjtë, drejtuar vetë Perëndisë, me fjalë që as nuk mund të shprehen. Është aq e thellë, sa ne nuk mund ta shprehim. Vëllezër motra, si mendon Perëndia për vuajtjet e bijve të tij? Si ndjehet ai kur ne jemi këtu në botë, këtu në Shqipëri? Kur përballemi me padrejtësi, me korrupsion, kur përballemi me çfarë lloj gjëje, kur përballemi me vuajtjen për Krishtin, fryma e shenjtë na jep zemër në mënyrë të patrregueshme, në mes të dhimbjeve të krijimit dhe në mes të dhimbjeve tona në botë. Fryma e shenjtë na inkurajon të kemi durim, të mbajmë sytë të shpresa e lavdisë së shfaqjes së bijve të Perëndisë. Fryma e shenjtë rënkon bashkë me ne, Perëndia rënkon Perëndisë për neve, për gjendjen e krijimit, për gjendjen tonë në botë, për pritshmërinë tonë që të transformohemi plotësisht në bijë e Perëndisë. E gjithë krijesa rënkon. Ne rënkojmë, po Perëndia vetë rënkon për këtë gjendje. Edhe gjitha që kërkohet nga ne është sinqeriteti dhe serioziteti i nësë besimtarë, sepse Perëndia është me ne në frymën e tij të shenjtë. Te Isaia 63:9 thuhet kështu: Në çdo hidhërim të tyre ai u hidhëroi. Në çdo hidhërim të tyre ai u hidhërua. Pra, vëllezër motra, Jezu Krishti që është bërë si një nga ne, kryeprifti ynë, identifikohet me çdo hidhërimin tonë. Me çdo pritje tonë, me çdo dëshirë që ne kemi, ai e provon në ne për që ne, për të qenë me Perëndinë dhe për të çliruar një ditë plotësisht nga kjo botë, nga mëkati. Perëndia ndjen dhimbjen e bijve të tij. Edhe unë ju kërajon fakta e zoni tërë Isaia 63, në mërë dhe qanë vërgjë 7:13. Da një të kalëm të aspekti fundit i tret, si në ndimon fruma e shenjt në dopsin tonë. Fruma e shenjt i shpret dëshira tona Atit, tak, shpret dëshira tona Atit në mënyrë të përsosur, dhe sigurisht që kuptohet në mënyrë të përkryer fruma e shenjtë, sepse din të mamë se çfarë është mendja e Perëndisë, dhe gjen katër gjëra kryesore. Ai që heton zemrat, kush është, ai i cili cila është mendja e frumës, sepse ai fruma e shenjtë ndërhyn për shenjtorët dhe vinë rreth sipas Perëndisë. Le të zbërthejmë shumë shpejt këto, edhe do ta mbyllim. Shikoni pra çfarë do thosë secila prej këtyre. Dhe ai që heton zemrat, fryma e di se çfarë ka në zemrat tona, por ai që heton zemrat kush është? Perëndia, Ati. Edhe nuk është thjesht, do ta shpjegoj pak më, nuk është thjesht në kuptim negativ, por shikoni vetë Jeremia 17:9-10. Thotë zemra e njerëzit është kaq e keqe, kaq e ligë që ta kush mund ta njohë përveç Perëndisë. Ai njeh mirë. Pastaj vim tek fraza e dytë. Ai e di cila është mendja e frymës. Pra Ati e di tamam se çfarë është mendja e frymës së shenjtë. Dhe çfarë po bën fryma e shenjtë ne? Çfarë po kërkon fryma e shenjtë? Pastaj shikoni, sepse ai fryma e shenjtë ndërhyn për shenjtorët. Vëllezër, mos shikoni sa e mrekullueshme që është. Fryma e shenjtë
ndërmjetëson lutet për shenjtorët, për ata që ai shenjtëron, jo vetëm Jezusi, pra, është ndërmjetësi ynë e papërfunduar, pra jo vetëm Jezusi është ndërmjetësi ynë, por edhe për frymën e shenjtë lutet ndërmjetëson për ne. Po si ndërmjetëson? Në fakt si ndërmjetëson frymën e shenjtë? Frymën e shenjtë ndërmjetëson sipas Perëndisë, sipas vullnetit Perëndisë. Lutja në thelb çfarë është njëherë vëllezër e motra? Është të mësojmë vullnetin e Perëndisë të zbuluar në fjalën e tij dhe fryma e shenjtë na ndihmon të kuptojmë këtë vullnet të Perëndisë nga fjala e Perëndisë dhe ta përkthejmë në situatën në rrethanat tona. Dhe mund të shikoni pra, e para Gjonit 5, 14 dhe 15, thonë qëse lutemi, kemi kërkuar gjërat si pas vullnetit tim, dhe do t'i marrim dhe do t'im që i kemi marrë, sepse janë si pas vullnetit të ti. Pra, edhe njerë, fryma e shenjtë branon brenda nesh, dhe jo vetëm që na dëgjon, por madje fryma e shenjtë inicion lutjet tona. Dhe si pas nevojat tona, më të kërkuara, Perëndia ka vënë frymën e shenjtë brenda nesh në mënyrë që ai mund të na njohë neve madje plotësisht me atë frymë së shenjtë. Edhe ju mund të mendoni për një situatë të tillë që ju për shembull mund të jeni një bashort, një bashorte apo një prind apo një fejuar, çfarë mund të jetë situata. Dhe kur ju doni të bleni një dhuratë, doni që të bleni dhuratën që i pëlqen më shumë bashortit, bashortes, fejuarit, fejuarës, apo kujdo, apo jo. Edhe përpiqeni ta kuptoni sa më mirë çfarë është nevoja më e madhe, çfarë është gjëja më e mrekullueshme që ai do. E dini çfarë? Perëndia vet ka vendosur frymën e shenjtë brenda nesh që të na njohë neve mjaft mirë që ai kërkoi gjërat Perëndis për neve, sipas vullnetit Perëndis. Pra, vëllezër mota, shpëtimi ynë është tërësisht jo në dorën tonë, por në dorën e frymës së shenjtë që ndërmjetëson për ne. Mendoni pra edhe një gjë tjetër. Mendoni se nuk ka asnjë dënim. Mendoni që ai na njeh neve kaq mirë, edhe megjithatë ai njeh çdo gjë, madje edhe gjërat që ne nuk i shprehim dot, mendimet tona më të errëta, mendimet tona më të çuditshme që ne mbas si kemi shprehur asnjëherë, megjithatë fryma e shenjtë banon brenda nesh dhe pronë nesh. Shikoni çfarë dashurie, shikoni çfarë hiri mrekullueshëm i Perëndisë. Fryma e shenjtë brenda nesh për, nuk është brenda nesh për të na spionuar dobësinë tonë apo dobësinë tona, por për të na ndihmuar ne. Fryma e shenjtë e di që Krishti është dënuar për mëkatet tona, Krishti ka paguar për mëkatet tona, dhe Krishti dhe fryma e shenjtë është si thua llogaritari brenda nesh. Është ai paguesi që na tregon neve që Perëndia është i kënaqur me neve sepse Krishti ka shlyer të gjitha mëkatet tona, edhe që trashëgimia jonë është bler përfundimisht. Ai po na thot neve që unë jam brenda jush si kapari i Perëndisë, që ju jeni patjetër të Perëndisë dhe patjetër shpresa që ju keni është e sigurt dhe lashtë ardhishme, dhe unë jam me ty që në asnjë lloj mënyre ti të mos më mbaçesh, në asnjë lloj mënyre të mos ndodh asnjë lloj gjëje që do dëmtoj ty apo do sjell diçka në jetën tënde. Unë jam me ty, thot fryma e shenjtë, pavarësisht se si vepron ti ndaj meje, ndaj Perëndisë, sepse Jezusi është shpëtimtari yt. Jezusi është pranë atit duke ndërmjetësuar për ne. Fryma e shenjtë është brenda nesh këtu duke ndërmjetësuar për ne. Ati është me ne sepse na rilindi, ai dha birin e tij për ne në mënyrë që ne jemi populli i Perëndisë, jemi mbitë tij, në mënyrë që ne të jemi nusja e Krishtit, dhe fryma e shenjtë është në ne, që është dërguar nga Ati, është dërguar nga Biri, që ne të jemi zotërimi i plotë i Perëndisë, që ne të kemi një shpresë të madhe të lavdishme të sigurt, që ne jemi nën përgjësinë e frymës së shenjtë. Pra fryma e shenjtë di çfarë thotë. Biri i Perëndisë, bie Perëndisë, ti je nën zotërimin tim. Je nën përgjësinë time. Un jam Perëndi, ti nuk mund të humbasësh. Shpresa jote është e lavdishme, është e mrekullueshme, nuk mund të humbasësh dikur. Je nën përgjësinë time, jemi nën përgjësinë e frymës së shenjtë dhe nuk mund të humbasim kurrë. Çdo gjë që fryma bën dhe rënkon është në përputhje me vullnetin e Perëndisë. Pra lezëm odhe qëfar kemi parë? Kemi parë tre aspekte të ndimës së frymës së shenjtë në dobësinë tonë. Për qëfar të lutemi? Rënkon dhe lutët bashkë me ne, si pas vullnetit të Perëndisë, për na siguruar neve që atë qëfar ka blerë Ati me atë gjakut të birit të ti është plotësisht i Perëndisë, dhe që ne do të shfaqemi plotësisht në trashëgiminë tonë si trashëgimtar të Perëndisë, si bashkë trashëgimtar të Krishtit, megjithëse do të ruajmë bashkë me Krishtin vuajtje të tilla që do provojmë lavdi dhe kapacitet më të madh për të shkëlqyer për lavdinë e Perëndisë. Vëllezër dhe motra, le të ecim të sigurt në Krishtin dhe në frymën e shenjtë. Perëndia ka një plan, vëllezër dhe motra, më të mirë se çfarë ju mund të keni për veten tuaj.
Ai po bën një punë më të madhe për ne, se çfarë ju po mendoni. Ai po bën një gjë shumë më të mrekullueshme çfarë ju mendoni. Se planet dhe ëndrat dhe dëshirat tona janë kotësi fare. Asgjë në krahasim me planet që ai ka për ju, me dëshirën që ai ka për ju, me qëllimet që ai ka për ju si bijtë e tij, edhe ai rënkon vëllezër dhe motra bashkë me ne. Si mund të dojë Perëndia diçka që nuk është për të mirën tonë? Si mund të mos i zëm besë fjalës së tij? Si mund të mos ta lexojmë fjalën e tij? Si mund të mos shkojmë për një Perëndie kaq të mrekullueshëm? Pra një ati kaq të mrekullueshëm që na deshi, na do, me birin që ka dhënë birin e tij në katbler, frymën e shenjtë që është me ne të gjithë kohës, dhe që madje rënkon dhe lutet ndërmjetësoni, jo vetëm birin, por edhe ai bashkë me ne. Mendoni vëllezër e motra për dashurinë e Perëndis, që ne jemi bijtë e Perëndis, megjithëse nuk shifet tamam çfarë do të jemi plotësisht, por Perëndia na ka dhënë frymën e shenjtë. Dhe ai do ta realizoj plotësisht planin e Perëndis. Dhe kemi sigurinë e plotë. Manitoni me këtë punë të madhe të mrekullueshme Perëndis, për gjithë krijimin, për neve, për bijtë e tij. Dhe jepni lavdi atij. Fryma e shenjtë është për krah nesh ta ndihmojë neve në barrat tona, na ndihmon neve të luteni, kur nuk keni fuqi të luteni, drejtohoni frymës së shenjtë. Kur nuk dini për çfarë të luteni situatën, lutuni, drejtohoni, ai do t'ju jap fjalët për ne, për të ardhmen tonë, për punën e Perëndis, për veprën e Perëndis, në ne dhe përmes nesh. Pra le të marrim zemër vëllezër e motra çdo ditë, sepse ai është me ne dhe brenda nesh në çdo dobësi, në çdo gjë. Ai na kupton dhe ai rënkon bashkë me ne, pra ai i vjen keq, ai hidhërohet në çdo hidhërim tonë, në çdo pikëllimin tonë, ai pikëllohet bashkë me ne. Vëllezër e motra, mos e ndroni këtë punë, këtë gëzim të Perëndis në asgjë tjetër. Asgjë tjetër që ju mendoni që do t'i ofrojë kjo botë nuk mund të krahasohet me atë punë që Perëndia do të bëjë në jetën tuaj, që të ndryshojë jetën tuaj, por binduni fjalës së tij, binduni kishës së tij, binduni atë çfarë Zoti ju ka dhënë. Jeta e re në Krishtin nuk mund të krahasohet me asgjë tjetër. Prandaj, eja sot, merre zgjedhjen e tij. Merre zgjedhjen e Krishtit. Lërë zgjedhjen e mëkatit. Lërë zgjedhjen e botës. Binduni atij, binduni fjalës së tij. Ai do t'i jap frymën e tij, që do t'ju asistoj juve në çdo sekond të jetës tuaj dhe në çdo gjë që ju të bëni vullnetin e Perëndis për lavdin e tij. Lavdi qoftë atij. Le të lutemi së bashku. Po atë dashur qëllor, nuk mund bëjmë asgjë tjetër përse të mrekullohemi, të gëzohemi. Një Perëndi kaq të mrekullueshëm, kaq të hirshëm, kaq të dashur. Në një plan të përkryer, në një plan të përsosur, në një plan të përjetshëm, që ti na ke dashur para themelimit të botës, na ke paracaktuar në Krishtin, na ke zgjedhur në Krishtin, na ke shpëtuar në Krishtin, na ke përlëftuar në Krishtin, që fryma e shenjtë banon në gjithë këto gjëra, Perëndi, që ne të njohim ty, Perëndi, të mrekullueshmin, që të bëjmë vullnetin tënd, edhe që gëzimi vërtet, o Zot, është tek ti. O Zot, na ndihmon edhe si popull, si njerëz të tu, si bijtë të tu, jetojmë për ty dhe për lavdin tënde. Lutemi, o Zot, që ne të do të bëhet në jetën tonë. Ne do të bindemi fjalës tënde. Do të jetojmë si njerëzit e tu, lavdin tënde. Emrin e çmuar dhe birin tënd të dashur. Të lutemi të kërkojmë këto gjëra. Amen.